Unë kam qa është herë audien, e di Po, qa është ti çaj audienca apo bosh, jo? çaj bosh aty në anglisht, me ato. Po, vlla, Audienca Edhe është me me majt ato me majt audiencë, me hyn dark live me nejt para telefonit e burr se me bë kështu si natë që rraf Suada e Peti kishte 35 veta live, 30.000 sa kishte, 23.000 sa tash 30.000. Suada. E kur e rrafën Po unë jam atëherë. pra i kës, unë t'jep famën ta maj prep. O kare, pse ti e ke rraf Unë Suadën? t'jam dorë ty më kar, unë dal privat ty me tani të bëj skem sonte, nesër në shoku ti shef vetëm me 30.000 vetëm live. Ore, gjë tjetër po them mër burr. Është Po gjë mirë, tjetër, pra. ti je viral, është gjë Po, tjetër unë të kesh du të them se audiencë, unë është për gjë shembull jetë fus më live ty, ti ishe për shembull sonte me 1000 ca veta në live. Futa më live ty shpara ishe me 3-4000 veta me atë Po çfarë lidhje ka, kolumbianin. edhe ti ndrek, edhe ti ndrek Po, ishe me çfarë 1700 lidhje ka? veta. Ishe me 1200 veta, Edhe hy të ko- dyne. Po edhe Kozi Nuk e ka, them në edhe Renzini, Kozi edhe di ty me majt edhe audiencë. Lorenzo. Me thonë A? realitetin, edhe Kozi di me e majt audiencë. Ja, më, e ka standarde, ja, e kupton 2-3 mijë vesh e ka, ai 5.000 ma shumë. Po, mirë, po, edhe Kozi kur bëhet ato karliqet e veta, për shembull, ngrehet. Mos e fut O, këtë të vllai, thotë kë duhet, po du çfarë me letra bo- është? Çfarë lidhje kanë letrat? Që du shkruash letrat O vllai, duhet kë du me kesh bo, o Olsa, po adresat sa ma gjërat e byth mia, ose çfarë dun, letrash? dun buxhet ose dun byth, me i menu dhe pasoj. Pa, njerëz, Po, njerëz, çfarë vllai se po, o vllai, po ti kjo, ajo dhe gjëra ka dhe pasoja. Rekordi Të në Shqipëri. Nëse përmend Klevin, o vlla, nuk ka lidhje Klevi me këtë lloj audience. Unë po them kush ka pas më të shumtë, nuk po them kush ka standardin. A Ajo kupton? është vërtet, është vërtet kjo bleta. Kozi thot Më shumë leni audiencën, shifni lekët sa fitohet. Më të shumtë në Shqipëri, pra me dash kështu se ka pas pjesë amës, do ketë ndonjëherë në një më shumë se Alexi, se ka pas 350.000 veta live. As ka pas, as do ketë njëri. 350.000 veta live. 200.000 si qive. 350.000, herë, 350.000 ka pas. Po mirë, po sa Aleksi është nga më të vjetrit thua vllai Aleksi kur po lërat më lloja i shkon live pa fund. O vlla, po t'lush tashim, mos ja qini motrën, a është lush me Arapi, me njërë më të famshme me anej ku është ai në I ke Arabia, lujti, ne? i ke lujti. O rrotkari, pa ai ka pas 1 milion vetëm live ajo rrotkari. I ke luje tjerë. Po jo, po thot dy Mateon tani, unë 10.000 i kam të mi. Lorenzo. Po normal që do vinë një Po them, 5 60 nga ai. Po them, se cilin mënyrën e vet është gjë tjetër, a kupton? Plus që mos krahasojmë, Alexi është i pari i Shqipërisë që ka thyer gjithë rekordet me follow, me audiencë, janë mbyll 650 adresa Alexit. Do kishte minimalja, minimalja në TikTok do kishte 10-15 milion follow, minimalja. Jo, or, jo. Mirë, po. Jo, po 7 Kur do miliard. bësh, kur do bësh Jo, po 7 tatuazhe miliard. tim. Për kokë familjes do i kishte Alexi ka qenë i pari Po ka lere shkuar më bëj 600.000 bëj follow. ko tani, ore, që esh i parritshme atë tjerë thesh. Po jo 15 Do milion kishte follow, se Alexi, po të njëjtit do njerëz kishte janë Alexi, po të njëjtit do kishte- njerëz janë follow që bëjnë follow, po të njëjtit Po të njerëz njëjtit janë që mërkar, bëjnë se follow unë për se ata di- tjetër. Po lere tani, Po po se shikoj. ka dhe thuj, ka dhe thuj, ka dhe O thuj. vlla, po, gjë mu po. gjë. Gjë pak. Gjë që- E di sa do kishte Alex tani? Maksimumi mund të kishte 2 milionë deri në 2 milionë gjys. S'kishte më. 10 milionë vlla e pakta. Po lere Jek tani ma mos bëj kot. rrotkari 10 milion çka. Ka Po dhe ka, thuj, ka ka dhe milion. thuj njerëz që Alex. ka njerëz që është Rumun ka 4 milion Po follow. i kërse ja, njerëz me famë botërore si kanë apo 2 milione, po çfarë Edhe i po thotë, po lere Rumuni, llafet, ai po, vllai. Rumuni rri veç me Rumun, kurse Alexit i ka pru puna me hy me më të famshmin e Arabisë, Turqisë, Suedisë, ka ripill, ka hyrë në të gjithë o plak. Me pasi adresa i kishte O, se o fire, kur ishim Dubai, Po çuna vllai, sa follow ka Cristiano Ronaldo? Boshin Arab të vllai, boshin foto me Alexin, o shok. E Po, një. le, Mirë, se njohin ale, se ka lujt E pa të para. lifshin o vllai, ishim pap ne o Alex. Imagjino 10 milion ka Eminemi. Ky thot do kishte më shumë që je mirë ti apo jo? O vlla, po jam mirë mirë, ka i koha shkoha TikToku se shkoha Eminemit mor burr. Mirë, mirë. Ja, për kokë time do i kishte 10 Po milion mirë, follow. ma o pa plak. Karisit. Pse nuk i ka Noizi me qera më besë më shku njëri? Pse Noizi e ka famë Po, ndërkombëtar? po Pse qa ka Noizi, pse 10 njofi Noizi më shumë se Alexi? Po si më ka se kanë të Noizit janë gjojna për çdo vend o kari. Ishe ke pa kari mor. Po është rapist Marko që kanë ari. Kush e njeh Noizin në Arabi o kar? Kush e njeh Noizin në Somali? Në Iran, kush e njeh Noizin në Iran o kar? Alexi A loz me njohin të Angli, fortin. gjithë o kar. Anglinë e njohin. Kur loz Alexi me Iranian, O Lorenz. kur loz Alexi me Iranian, Iliana. Iraniani ka 40.000 veta live. Re. Janë tu e pa 40.000 veta Alexit. Noizin kush është shef? E shohim ne në Shqipëri, po. Se i shit motrën muhabetit. Ore, Alexi- Noizi ta them unë ty, dhe këta, ja, këta burgaxhin që janë këtu ku jam unë për shembull, vinë edhe çojnë e këngën e Noizin, thonë më njefte. Po mirë në Angli, po, kurse në Angli Noizi është. Angli e njohin gjithë ato, Tjetër o, muhabet. A more vesh e Në këtë? Angli. Po mirë, pra në Angli ai njohin, po. Po dhe në Europë ai- njihet o shoku. Ai Alexi pak 500.000 followers të Mirë, dike vetëm nga. është Alexi më i famshëm. Fute Noizin live, fute Alexin live. Kush ka më shumë audiencë? Futi të dy. Me që që më i famshëm, më i Po Noizi s'është TikToker o plako. Noizi nuk hin TikTok o vlla. Vlla, s'është TikToker, po Noizi ka Noizi ka 1 milion follow në TikTok. Aty në Rria po se Noizi kishte 50.000 veta në Instagram rrot kaj, 45.000 veta kur doli nga burgu. Me stresin e rrot kaj. Po jo, kur doli nga burgu ka 50.000 vet kishte. S'të shon pa me vërtet ky. Arrera ka po, se Noizi s'kena gjë me s'kena gjë me me Aleksin, Aleksin kena shok o vlla, po problemi qëndron që për TikTok ka realitetin, do realitetin, realitetin, po realitetin tash. Noizi normal. Realiteti është Aleksi me TikTokun është shumë lart. Jo. Aleksi me TikTokun gjatë është shumë lart, është shumë lart. Ti me çaj ide thot Greca. Mund të kishte 2 milionë ca follow, jam dakord, por jo 12 milionë se janë shumë. Po vllai, Greca. 10 milionë do i kishte. O braza, Greca e thot me jo, jo, këtë që, kishte 10 që Aleksi, Ale, Noizi nuk përzihet me gjithë shtetet, kurse Aleksi është i ka ra puna me u përzi me, me më të fortit që kanë Po, audiencën. Kush është më i famshmi në Shqipëri? E njohin, o vlla. Shiko, unë po them kështu, kush është më i famshmi në Shqipëri Noizi? Olsi hy live me Noizin. Kush është më i famshmi në Itali? Edi Rama. Olsi hy live me Edi Rama. Kush është më i famshmi në Brazil? Neymari. Olsi hy live me Neymari. Dhe Aleksi Mirë, hy mirë, pusho se na çave karin tani, ma. Po sharë, por sa flet vari karis. Tjera gojës qep karë. Victoria Secret Food Noizin e kam dëgjuar vetë. Po, E, ka të bësh tatuazh tash, do vesh emrin tim aty. Na Do çave bëj bythën karë. tate. Do bëj bythën tate. A na merr çik në gojë, ka se kira të na marr në gojë. Vari Kars. Pse ke inati o bythqir, vari Karis? Pse ke Jo, inat? s'kam inati në pallkari. Ke inat të kari. Shpu. Po qa klini ka i nati se në mua bet po bëjmë s'po bëjmë i nati. U, ma i fam, ma, ma rekord që ka thy, ka thy Gucci. Gucci dy javë në TikTok, majti 50.000, Ke 70.000 kar vari ti po kar. bën vet. I çon ti 80000 veta live të nejt para tavolinës o kar. Ti ke çon O duke pa, shkruar suave kar, në o rrot kar. vari karist. O Po kar. po, më shumë të gjithë do kisha blejt, as bëhet llava, mos i Olsi bë ka po adresat bërë Aleksit, do kisha Olsi do ka isha shumë bërë lart burg. Aleksi. Kjo është e Pa vërtetë. bale ka bë burg. Ti Po ke jo, pas unë po them që nuk do kishte 12 milionë, se 12 milionë janë shumë, o, Shqiptarët, janë shumë 12 milionë shqiptarët, pjesa ose. o, o ti kar. Po them 12, po po them Gjej 10 sekond. milionë dhe Nice, Po vlla, maksimumi do Kur kishte di ti se s'ka 2 pas milionë dhe fake? 2 milionë e gjys. Kur di ti si ka pas fake herë Gucci? Ore, po ka shku Fabio na burgu 600.000 follower, por shajeni tu thënë tash, s'është në TikTok. S'do kishte Ore, Aleksi kur di 10 ti si milionë. ka pas Gucci 80.000 veta fake? Ja pas me robota. Edhe Edi Rama është më i Ah, famshëm në po, Shqipëri, po nuk e njeh njeri thot në Dubai. E masa ne, drejt di që ka Greca. bo Gucci në TikTok? Po se njeh Kanë njeri rraf, thjesht kanë në Dubai bo- Ramën, po e njohin ta që ta njohin të keqen O, vllai. o babale, a E e ke njohin faktet kryeministra njëra tjetra, Babale, çfarë ngatron ti? A Babale, a e kujton ke se vun për faktet famë Edi Rama? Babale, a e ke Po, pa babale, këtë kanitën? Këtë kanitën, a e ke pa? Ngatroni shumë gjëra ju vlla. Ca vujnë për famë, ca vujnë për lek vlla. Po, Okej, ajo është muhabet tjetër, unë po flas E, për pra. për për follow, për kështu. E ke pa kanitën ti, ke 17 milion follow kanita. Rri me na 40000 veta live, 50000 veta live të nejt ulë në tavolinë. Ai huj. Aleksi rri nat për nat live me atë kur i do kari, a kupton? Më më të famshmit e atij shteti e shohin Aleksin, edhe të Shqipërisë, edhe të Greqisë, edhe të Italisë. Unë po fol çfarë është për të folur, kurse në Shqipëri është muhabet tjetër. Aleksi nuk është njeri audiencë vllai, me nejt Aleksin në tavolinë nuk ka audiencë. Po Aleksi është lojtar. Edhe prandaj ka shumë njerëz që kanë në gjithë botën. Okej, se po shoh edhe njerëz që thonë do kishte 85 milionë. Okej, do kishte 20 milionë çuna. Në rregull, po ka ke drejtë Grec. Ashtu është. Po Greci që na marrin gojë për respekt, je. Ka drejtë Se na çuna. çave Do kishte kare. 20 milionë. O Grese. Të risi e ti Grese, po ta dhash të ty unë E, direkt po ta çfarë merr. të bësh, o Po ta Blet? dhaj tjetri më të madhe se Fiton kjo, ti, ja o. marr ti tjetrit. Beto tjerë barikarisht, ja qifsha rob nëse unë kam prej në njerin besë, jam shit në herë për lek, o kokar. Po s'po pas i shit për lek, o kar. Po e dim gjithë të që po them unë o kar, ti thun bëj qefin mu se kështu du unë. Unë po të pyes, ty e vllai, ty personalisht ke pas në herë 5000 veta live ti pa zhvesh Mirë. pa futë janë Am keni thon, am keni thon, am keni thon disa s'po thon ty. Kur kam dalë nga burra, më ke thon dy javë ke audiencën aty më ke thon, s'do kesh më. Kush e man audiencën tash një muaj Unë të kam thënë, unë të kam thënë, unë të kam thënë, po i kalove i muaj thash do shkosh në origjinë 1700 veta deri 2000 veta. Po, kam kalu? Po, dil ti, dil ti rri live, mos fut ato që thu do marrë eskorte kështu, po i patë 2000 veta, unë dal pa brek. Bëj edhe ti, a ke Po, Po çfarë Greza, duhet, edhe gjë, unë po gjë të ti, po edhe ti Greza, edhe o unë Greza, po po edhe të ti kur edhe s'bën unë po asnjë gjë, edhe ti Greza kur s'bën asnjë gjë s'ke audiencë. Do fush ato, do fush ato në për live që flet me atë chatin çfarë flet ti. Merë Ose do ndjesh flex zjarr në gjë të O, bëj pa, atë, pa, s'bën audiencë. Ore, i O heqim çatën babale, fare, ma i shumë heqim kjo ti çatën. se sa ky Unë me 500 vet kishte shpar. Unë i heqim çatën, i heqim tavolinën e gjitha, unë me nejt live Unë do me i kem 500 1000 veta, veta, 1500. unë po nejta me 500 veta, unë e mbyll TikTokun, U, shkoj sa herë në 89. shtëpi, sa herë në shtëpi se ky i di, U, Lorenz. o si se ku janë nëpër kodra, villa, super villa, s'to gjej në shtëpi, rri çaj karë në TikTok rri me 500 veta. Pa, rri me 2000, me 3000, ka O vlla, lezet, e di se mabeti rri në është TikTok se tamam. keni kapi mabet kot, o vlla, po bëj budalliqe këtu ka audiencë. Po ne edhe tamam, nuk ka audiencë ashtu. Këtë po Po them s'ke unë. më Saktë. burr. Të rrish si tamam, hojt flas me, këtu. o vlla, është me kontrollush me, unë kam zgjedhur, është me kontrollush me të rish me ata njerëz që ti njeh, O po ty është me vlla, kontrollush me plus live. do bëj hoqën unë, as do jep Çuna. gjona edukative për Ore çuna, familjen jam tonë. dakord në çfarë po thoni ju, ju s'po kuptoni logjikën çfarë do të them. Fari ka tash i thoni ju 3000 veta, jam shumë dakord. Fari doli nga burgu pa sha njeri, pa marr kurva, pa marrë asgjë gjë, pati 20000 veta live. Pse nuk e ka Fari për shembull për ditë hy të rrit bëj mohabet këtë 20000 veta? Se s'ka material, njerëzit duhen me pa. Po se janë njerëz kurioz valla, sa ka dalë nga burgu. Po këtë pra po them me babale, kështu po them. Ashtu edhe unë Që edhe audiencë- edhe unë kur dal, edhe unë kur Greta kur dal, kur dal nga burgu 2054, nuk e dihet, mund të kem 200.000 veta. Kur dash nga burgu ti qenë dash. S'do ekzistojë TikTok. Do të dal në një, do të dal në gjë tjetër. Do ke dalë në gjë vetëm të me menje, të hyjmë live me menje. Averi, Averi, Inshallah, jo se bëjmë shaka Averi, me dy tre story, inshallah, dy jo. tre story të vogla pati me shokun ish shokun e vet, dy tre story të vogla, E, rritë zë, live 3200, 3000, 2800. E man men Aver. Po pse, po, po, po me dash unë i bëj për ditë ato. Po po e kupton çfarë do të them që kështu është. Po është me tipa, është me tipa, ajo po mos e bëj dot për shembull ato. Me më vrasë. Vllai. Tani TikToku- gjoni këtu ja. TikToku E ka Veç dorë. mos shani njerëz, veç mos shani njerëz, e kupton? Tani për shembull, flasim drejtën, drejtën. Ka qenë njeri këtu në TikTok që rrinte për herë, edhe i kishte 5000, 10000, duke bërë mohabet. Tek pu. Po mirë, më gango di me bë muhabet. A more Gango vesh di me Greta? bë muhabet. Gango di të bëj muhabet, por s'ka lidhje. Gango ka Po lënë s'ka lidhje dhe mos me shajt, po ti je për shembull si Po, shoku me jam nga lidhje tjetër. si puna shantanës me atë me Marsorin, përputhesh me nej vajz, lidhje tamon, me rob shtëpi ma live 10000 15000. O vllai, këta njerëzit dun gallata kështu vllai. Edhe ti fare, kur bën e gallata që Ah. që s'ke nevojë më shajt, më u fut më u shajt, ti bë gallata, ke kap në Edhe ti që Gresa bë ka gallata. për njerë 5G live kur e ndoqi njëri Që i luftë. gacmon njerëzit për shembull, të shohin njerëzit, e ke parasysh? Se shqiptarët ka dunë për gallata, e, me qesh me bo. Po normal, Pastaj, kjo e ti shamja, ngjet audienca vet. E shamja, audienca e të shamës për mendimin tim vetëm 5 minuta, 10 minuta janë. Pastaj ti po ta mbyllësh, po të hysh prap, të ikin njerëzit. A kupton? E kur shqiptarët janë popull kurioz, o vllai. A kupton? Sa të shohin, u ça u bë këtu, u ça u bë aty. Jo, Aq. në shqiptar, të gjithë, për shembull, ne jena këtu katër veta, ti themi këtyre tash i shkoni thirrni Kozakun, shkojnë gjithë të 500 veta i thirrën se ka qef me pa luftë. Se këto s'janë punëtorë ton, po shkojnë. A kupton? A mirë se kështu jena jam suk, do të shi kështu brumi kena dhona, po. Qa do bëjnë edhe këto tash, qa do gjyn gifse ty se ti Për shembull, për shembull, për shembull Keni, mos harroni, keni edhe Dionizin, edhe Dionizi ka 5 minuta për ditë, pas se s'mund të me njëri fare. Pavarësisht se nga që Ja, Dionizi s'ka tani me është Dionisi larguar. 500 veta. po. 5 Po jo, veta është kanë largu. Dionizi sa që mos e gazmoni Klevisin e buzë tash, kam thënë 5 herë mos e gazmoni Klevisin, o çuna. Bravo Gigi-ja. E, o Gresa, po pse tregon një herë ku e kry me shtëpi? Na stiro o kar. Po as ti Po a është kene më një, më ka. a kene një të fort ja fus karin gojt thuj hajde se më keni qa karin, a kene një? Ore, ore, vlla, a ke a ke shok, a ke shok atë atje vlla, se ikun. Si, kam shok, e kam shok. Po më që Po i pse e çau kishe po. pse e kishe heq follon o vlla? Ne? Pse e kishe heq follon? Dhe e kam pas punë. Qa ka këtu? Edhe sheiku më ka heq më 4 herë follow kur ka pas punë të vetë. Pse me un follow s'kam vllajin tim, s'kam babin tim, s'kam mamin tim, ç'a lidhje ka kjo? Se kam shok se se kam follow. A shife Po kam Gresa, ai babi kam yt tash as ka kam nuk ka TikTok. Të drejtën do di vetëm një gjë, do di vetëm një gjë. A i ke çunë gjithë burgu po të drejtën? Po. Në rregull pastaj. Ke bë gabim o shej që del e flet pastaj. Po të ka zgjedhur të burgu, ble, follow, si do më E flet, tha ma ka sheiku ti e ka biznes. qu 300 euro. Po aq 300 euro sa ka pas mundësi çfarë lidhje ka? Ai ka çu. Cili ka në burg gjesti është në thirrë ti e di. Në burg edhe i Po paketë. vlla, s'ka lidhje paketa sjellje o fare. Jo, jo, Edhe llafi, jo, edhe jo, llafit mungon të bën herë vlla, llafi, llafi. Me të bëj, do të them dhe i temën e babalis të jetë shumë burgu vetë, me që hapës i muhabet se s'kam dash me fol. A të bëj pyetje se kur bim burg aty shifet shoku, aty kështu, aty kështu. Them dhe këtë, po nëse vaj ka ikë se s'du me fol, është qishirë. Jo, aty shifet, normal që aty shifet e Grecës. Mos folë Grecës dhe e ke shok. Po, jo, nuk po fol për sheiku, po flas përgjithësi. Po se pa të bë veten time tar shoku te burgu, të vjen shoku te burgu? Më fal. Kurse bëri veten e kur ra në burg, se deri dje ishte me atë 24 orë, tash mos e Jo, jo, kuptoj. po të them, po të them i gjën kurse ke bë veten ti me ra në burg ose Ore, kur Pablo. ke ra që. Që të vjen shoku te burgu, kurse ke bë, o vllai, unë shok, shok, O, jashtë Greca, dëgjoj burgu. këtu dëgjoj. Dëgjoj çik këtu shokun tat. Unë jam në burg kam 4 vjet e gjysmë, që ta dish ti. Po, po. Edhe po të jap një këshill. Shokët sot janë shumë të rrallë, që ta dish ti edhe të gjithë këtu. Ë, ti e ke familjen pavarësisht se nuk di ta vlerësosh. Tash nuk di ta vlerësosh, nuk e di unë se çfarë bën me familjen tate, po shumica që shoh unë nuk di ta vlerësojnë, se shumë më, më shumë kohën e shpenzojnë kot se sa me familjen. Do ta kërkoni familjen një ditë, po s'do ta keni më. E kupton? Në momentin që ti bie në burg, nuk ke asnjë lloj njeriu në krah, përveç se ose ndoshta ashtu të duket ty, përveç se familjes tate, e kupton? O vllai, Po unë shok, jam dakord. Në momentin që je në burg, nuk të duhet vetëm leku. Normalisht edhe leku të duhet, s'bëhet llafare më bet. Po të duhet dhe përkrahja, Jo, stol. të duket edhe një njeri që të jetë tamam si psikolog apo një njeri që të thotë, "O vlla, të japi kurajo." Po. E kupton? Unë unë personalisht i kam Shoku jot nuk e rruj karin, jam me 32 vjet i dënuar, nuk e rruj karin se e di shumë mirë, kam qenë jashtë, nuk kam lënë gjë pa bo, kam ndihmu lloj-lloj robi, edhe s'kam ndihmu dhe kam ndihmu. Nuk e se më, nuk e se më ka ditë, nuk më kanë ditë ata që kam ndihmu me thënë drejtën. Po, Jo, dakord. zemrën e ka Mua Florin shoku im Mërfi, gjë. babalja. Zoti, Zoti më the vetëm një gjë, ta kthen në një mënyrë siç ai e di vet. Mua shoku im e Gresa të kanë futur këtu, se tash këtë rrugë që më ka hap, më ka hap ai lart, s'më hap as ti as njeri, as unë vetë sa hapa. Ma kanë ditë gjithë shqiptarët. Gjithë shqiptarët më kanë kanë ndihmuar, se nuk them dot s'më kanë ndihmuar. Më kanë ndihmuar të gjithë vëlla, si me komente, si me suport financiar, si me o vëlla, me shumë gjëra. Po. Me shumë me shumë me shumë gjëra, e kupton? Që mos në mënyrë në mënyrë ta kthen. Po problemi Po, që s'po, ndërron që s'jam. shokët sot i ke shumë të rrallë shoku im. Ky që shef ti këtu mrena. Unë jam tash këtu mrena, qysh më kanë ndihmuar mu këta. Rob të shtëpisë po trej llaf. Kam ndihmuar dhe unë shumë, na këtu ku jam, kam kam ndihmuar dhe shumë njerëz për jashtë. Në privatere. Edhe këtu në burgjere. Edhe burgaxhinj tjerë. Po tani o babale, normale, por se ty të vjen nim, ti shefi tjetër më poshtë vetes që ke mundësi me ja dhon një dorë, ja jep. Jeta kjo është, o vlla. Jo, or vlla, zoti me i dorë të hull, me i dorë të pretër, o shok. Nuk diskutohet ai muhabet. Po, plak, Edhe kush e di çfarë kanë shok këtu mrena që i njohin dhe shqiptarë njëra tjetra, lër t'i pyesin. Lër t'i pyesin se flasin, nuk ka nuk ka nevojë fare. Okej, Chris. I lër t'i pyesin, ky ka ja ku e ke fajin këtu, ky ka shok këtu mrena, ta pyesin. Rob shtëpi ka ku kam qenë burg Shqipëri, kam fol me ta, më ka thonë duhet në gjë, valla, kena bëj për lek për nesër. Mjafton. Por jo vetëm, jo vetëm për atë them, tha seriozisht pavarësisht se ti s'pranove vëlla, po edhe ke edhe shokët tu këtu pyet i thoj. Po, po, Ta ndihmon e babala pyet çka duhet. Po babale, ali pse e di unë gjë se unë e disha se ti jem TikTok edhe i kishe mundësitë edhe e dishe ma çoshe. A kupton vëllain tat? Po puna është se unë si biku im qavë shok, hajt ta shfrytëzoj ta bëj. A, kam nevojë Ai, nga ka ata, prap. ata zemërzit janë ata që kanë mundësi të ndihmojnë, kurse as ne s'kena lek, si jena bosë, po dhe ne kur e shohim në njërin jashtë, Ore, Ama se o ti shok, vari asu karisi s'jam, e, po, ore, po, s'është ma ti beti vari thjesht, karisi. thjesht bosit ndihmosh një njeri e greza, e I kupton? vari Nuk karisi jena, ti më në mos kujto që jam boss unë o shoku. jo E bos. kupton, më shumë lek ke, ja ta them unë, seriozisht, ta them unë më shumë lek ke ti, apo në tjetër këtu vërdallë se sa unë. Se është punë bossi fare. Borxh studi apo kështu gjenje? O vëlla, sa ke mundësinë o vëlla? Unë jam borxh për veten. O së kolcire. Ka li, po çfarë lidhje ke si e borxh, po lëri borxhet tash. Kur s'është ti vëlla, o Pablo. Si si e mendoj, s'kuptova. Po mirë më bëllçi, mo ti Varet nga gresa. njeri, varet varet Ti e nga njeriu, gresa. sokolo, Ti ju ki nuk thonë është, njerëzve varet ti ku si kam qenë përshtatesh ti burg, si unë një njeri. sekond, o, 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 si sekond, se ta shpjegoj për njerëz. Pse ju ki thonë njerëzve ku kam qenë burg, unë se burg ka po orzi këto tash je të dhemi çik. Pse ju ki thonë njerëzve të shkret ata kajti qenë e gjë që duhet me hangër, me vesh, me bo. Çfarë ki quti mu në burg? Ja O, këtë do të qifsha fare rob paç. rrezit, dëgjoj këtu, ja, po s'fole drejt je më varikarsi që ekziston në Shqipëri. Kur Po rre mos folë burg, qipshe apo sa çave karin, Ishi, ishi këto të Vari shamet karin, e gresës se se kalamaj, jenë ta shumë çave fare. karin, bëllçi. Fol, fol tamon, ne do fol tamon, ti Ah. ja qipsha rëp, ja qipsha tezën, ja qipsha. Po tamam. Vini ble. Ditën e parë, ditën e parë kur ke dalë nga burgu ti, para se të dilje. A ishim darkë Ore, të folëm ore. unë se do dal nesër hajde atje? Për në Rinas. Po. Erdha. S'u kujtohet Ai mirë, diti, ha, edhe. gjoj sekondë. Ai diti, ai diti që unë me atë shokun tat ngushë, e mbajti si shok ngushë, u zura me rob me fise i çova njerëz e u kapëm apo se di. O këtë dëm, shkojmë privat Me sa me rrogë. me Gjinon. Me njërin, Gjino E të di, e di që këtë ju jeni prish, po se di mirë Po, se çka keni po, bërë. se jena prish. Edhe Unë Gjino vija për mashtrus ty. ka qenë, varikars. Lorenz. Jo, pra, unë vija për ty, unë vija për ty, Gjino më thoshe mu ky e bën për famë, o kari thoj, mos nxirr mu live, s'du me dal. Hajde dil. Ora, Hajde. kar, unë po du me thonë kaq, nuk e di çka ke po me Gjinën. A ke Maroj. qu gjoti mu ke burgu? Weather. A të maroj ere. A ke qu gjoti ke burgu? Merre la Kol, e eri. di, e di vlla që është super për biznes, po Me rëp shtëpi mos ka bu gjoni, Unë i thashë, po Terezi, Kam do të pru, po pas merre la Terezi eri do pyetje, bëj. sa herë kam dash me të pru, edhe për çfarë si kam pru. Pyete herë, edhe hajde më thuj pastaj. Se ai më Mos thoshte, ka harxhon nga ty pra. po pra, A, nuk ka qështë, harxh. Se la, Laerti, me bashkë me Gjinon, O, mirë, ka dhënë fal, 2500 euro për avokatin, Ore, çfarë i bën, ka dhënë 1000 avokatit, 1500 i Okej, kanë vlla, dhënë, ma vonë ka marrë përshëndetje, vesh e mi kanë dhënë. Po pra, Ka dakor, ti dhënë aty ve, Ka bërë mus ty, ka kurse ardhur mu, aty. kur doja unë me tardh, po, kur doja me tardh ty, Respekt, no. ai thoshte mu, ka thënë fajri jo se e bën për show, thoja, si ka mundësi më vlla, a kupton? Ai s'ka lë më me ardhë ty, ere, se menonte se kur po ta bëja unë kështu. Se ti shoku, ti ke dalë të folëm live të i qej me ongër me pi mus më ka ardhur gjon shoku. Po pyetje Çka i herë, ke dhënë tjerëve ti? Çka i ke dhënë tjerëve ti nuk e di unë vlla. pyet, merre Kozakun, merre Mu, Kozakun. as ti. Okej. Edhe Okej. Kozak Bragji, as si gjos më ka qu mu, ka desh me Pyete, pru okej, merre kostuma, merre ka Kozakun. desh me pru kostuma se ja kam pranu shoku, se ja kam di se do ja marrë vesh gjithë TikToku se kam Merre pru kostuma. Kozakun, merre Kozakun, pyete telefon, As jam si nisur me kokër tardh leku. atje dhe Mu më ka qu vetëm një shqiptar i Maqedonisë 2500 franko, asnjë tjetër. Kam robi tjetër përveç familjes time, edhe njerëzve të mi gjakut. Nuk e di valla, po mu më janë gjendur shumë njerëz këtu di fare. Për zotin më janë gjendur shumë edhe E njerëz di, që s'kam mo. njoh fare, më rop shtëpie, më kanë shkruar çuna, budalli që njoh aty pa fund o valla, më rop shtëpie ma bëjnë Allah s'u bëjnë menda zemrat, më rop shtëpie s'u bëjnë menda zemrat, o valla, aq shumë njerëz, e kupton apo? jo? Po vllai, un kam bërë Ora tre po herë thom burg. as, Vërtet. O fire, un kam bërë tre herë burg për zotin, o vllai, nga shok, ndoshta edhe un kam qenë, kanë qenë edhe më të ri, s'kan Ku pas do Sinani, mundësi. ku je ço? Po, i numëroj me gishta njerëzit që më Marrë janë përgjigj. Kupto? po Me unë gisht, aq me, kam. me i dorë, jo me dy, Dy po me kam një unë. dorë. A Dy kanë kupto? një më. A kupto? Me i Mu, dorë, po muhabeti është Po, që mu dy familja, vetëm kanë një më. familja është Ure Daniel, ku je është Reza? lakurra, kupto se normal. Mu dy Familja. vetëm kanë një mua vlla. Dy kanë qenë ata, një Fabio Lala se mu ka përgjigj për i gjo, jam përgjigj edhe unë atit, edhe një shqiptar i Maqedonisë më ka qu 2500 franko, tjerë zero. Ky djali tu më ka thonë a duhet në i gjo, si kam kërku gjo, babalja, kaq tjerët asnjë o plaku, kam robi. Po jo, se pas Asnjë kena bërë se për ti për herë, pas kena, faleminderit. kena pas kontakt gjithmonë edhe kur ke qenë aty mbrenda. Po. Njëri tjetër fare o shok përveç familjes e njerëzit gjakut tim që janë përgjigj çuni dajës. Llafet bukura ka sa Po dush. vlla, muhabeti është tur, o shoh kur një njeri të ndihmon. Po Klevio, kur ti je- Klevio, se jo, kam pas në njoft një moment Klevio, kam një qenë njeri në kur ti burg, ndihmon valla, kur ti je në vështirësi, e kupton dhe ti duhet ndihmosh dikë tjetër që është në vështirësi puna jote, e kupton? Po Kështu Fabio që më ka ndihmuar Fabio. unë po të them valla, mu më kanë ndihmuar çuna këtu që unë si njoh fare valla, si nga Tropoja, si nga në atë lloj lloj vendi Shqipërisë mos vëj me emra apo pa lidhje tani, e kupton? Në atë lloj lloj vendi Shqipërisë më rëp shtëpi, e kupton? Cili ka ato, ka gjërat e veta, ka lidhjet e veta, dakor, Po jam unë me ty, o Leon. Respekt. Sa gjallë. Dikush ta Po Lorenz. dikush mundet, dikush ta di, dikush ta vlerëson, se është se e thënë, por në burg do të vinë gjithë, a kupton se secili ka ato gjërat e veta, ku di që unë, ose varet kë shef ti që ke shok. A, ndoshta ka pas edhe punë kresa, ndoshta po si ka dalë koha. Në burg po thonë po Ti, TikTok, pse, jo, pse nuk kam qenë TikTok Ti që valla. është me stil. Por e s'ma beti vetëm këtu valla, që më ka shkruar në privat e fjalë budalliqe njëra tjetra. Kush? Po valla, nuk po them valla, ku suportin e kam edhe kur më shkruajnë fjalë të mira, mos kuptoni se suport vetëm lek. Po s'bohet fjalë Po valla, qa të më bën leku ti mër babale, qa ty leku s'ty pun fare ti ku je, ti s'blet të ushqime, ti maksimumi duan për duan, ti s'vunë ti edhe mos më hyn TikTok. Sa aq lek ti qa familja jote. Ty të ke nevojë për grëndësinë e njerëzve Por vëlla, po që po njerëzit problemi qëndron suportojnë këtu me se fjalë të o mira. fare. Ma mirë e ke ti, ti çon familja jote, po familja sa do të çoj ty. Kam ja 32 në kurrizun apo jo? 7 Po vjet. mirë më por sa duhan të pish ti me i qifsha non, se ti me desh me blej ai Po që ja ke ta them unë ty limiti. për shembull. E mora unë ka një javë, a mbaroj, iku 200 pound. 4 javë, 800 pound vetëm duhan. Si dhe llogaria familjes ty në Shqipëri me Normal, 400.000 normal. lekë rrogë. Normal, Si po jo, llogaria se funi funit, më fal o, o, se po hyj shumë mirë. O vlla, funi funit, rëp shtëpie nuk të rrohet kar, ku ke buk me bo, i qirë të ledhe duhanin, ha buka dy mështet e natën e mirë, Po se i unë e kam le, bërë duhanin. po s'bohet fjalë se burgu të bëhet. A kupton se s'do bësh legen me ul kokën tjetër prit cigare duhon. Po vlla, për mendimin tim unë kështu them vlla, në burg, po s'pate mundësi me e pi më mirë leje. Po. Se i pse Janë se bo ti e di burra me mustaqe, janë bo legena, më, o, përse s'kan o pa, fire, pas ti e janë di pse bo bëhesh legen, ku nga që nga që i ul hunën tjetrit, po e ule Po, po. hunën bëhesh legen. Jo. Se po po netëm, po netëm këtë cepi jot, po si Po. kërkove që tjetrit, s'po do të kesh legen vlla. E vërtet është. Legen bëhesh kur shko kërko, më jepi cop mish, më jepi cop i O, cigare. shoku. E merr vesh ti që ç'a bëjnë njerëzit o plaku. Mirë që s'të përgjigjen e vaj lesh. Po, O, o mos më përgjigjen jashtë, tani që kam dalë jashtë nuk më përgjigjet njeri jo vlla. S'du më ditë, okej, mërse jashtë funi fundit ka kam të durt, hesa vlla të rrezikoj, të hyjnë në burg, bëj Të çfarë dojë. vërtet ke qenë vllai. Mu më kanë heq followerin o shoku, disa njerëz më kanë heq followerin mua vlla. A kupton se deri dje më lipishin, më shkrushin privat, më boshin më heqin followerin o shoku. Kur jem Po, burg, mirë, se- kur jem burg je Po, fare, vlla. po s'është më. Po lëre se kur je këtu, ore fare, po kur je këtu të shohin njerëzit edhe të vinë më shumë brapa, po mos i Po më tikësh kanë heq largohesh nga followerin këtu se rrot, tiktokera, jo populli nuk i thjesht. rruhet njeri më kare, Vlla, nuk jo, i jo, rruhet jem- asnjëri, no vlla. Jem burg, jem burg. Për çfarë do të marr tjetri follow ty, çfarë të bëri se të hoqë ose të Ti për marr. ti o pëlqim, për shemb për ty po them. Kuptimin e muhabetit. Ti a je tiktoker, a ke pasu me mu? Po, Pse ma e po, ta followerin, hoq, apo- kur jem burg ti ta apo- hoqa follow. Çka ka këtu? Ti jem burg. Po, vlla. pse Rash me ja në heq? burgun, a? Rash Pse në me ja burgun, heq a? follow, nga ke Po, pas po, follow. Po e zë shembull kotëri, ta hoqa, unë ty jem burg. Çka ka këtu? Por ti shoku, më njështë ti ndakor se përgjigjesh në burg mu me punën e gjonë, se në marrë s'ke detyrim, po follower pse heke? Ç'a të kushton me më lën follower, me me majt follower? Ore, ç'a ndryshon me më bë ose me më heqë follow në Instagram, se s'e marr vesh. Si që të kushton ti tërgosh komplet djalë bëlqim, se ti të ka marru interesi edhe hek edhe followerin. Mos ta maj mos se ky s'është mo, ky janë në burg.